me dalë, se në momentin që të kam pa e kam çu dorën, e kam çu dorën edhe kam thonë që të njoh, o burrë, se nuk i mshefi gjanat, s'jam budall, puthja është gja normale, me pas ndodh dhe pranoj, s'jam që s'e kam puth kërkan, a kupton, s'kam thonë kurrë që s'e kam puth kërkan, në momentin që s'ka ndodh, E sigurt je. Normal që kam puth, nuk po them që s'kam puth Jo, po flas për ne, e sigurt je. Jo, normal. E sigurt je. 100% e sigurt. Ti a je i sigurt për atë që e thu? Seriozisht e ke? Ti a je i sigurt për atë që e thu? Po jam shumë i sigurt. No. Për zotin ti, po, ti... Më çam leverdis. Tash pe pe di po, qartë për çka ke ardhur. E di si do të të dilje ti, po ta pranoje si princesh me kurorë do dilje. Jo, po jo, jo, nuk pranoj gjëra që s'janë të vërteta. Unë e kam çu vet dorën, e kam çu vet dorën edhe kam thënë, po e njoh, se nuk kam nevojë me i mshef gjanat. Po më trego ti se ti e ke bë, ti e ke po bë, më trego ti. Fare, fare, bile s'mul pik. Po. Po pra mul pik pra. Po pra, po pse po s'kam thënë, mul pik para teje. Jo, jo, se ti don me don me shfrytzu këtë po, gjë po, lojë, ti don me shfrytzu këtë gjë. Po si me po shfrytzu kam unë për ty për lojë. Se më ke qit rrence, kur unë kam thënë një fjalë. Unë kam qit. Po më ke qit rrence. Po ti më e vetën tate, jo unë. Ti më ke qit rrence. Po si me të pas kam qit unë? Një mashkull që është siç duhet, edhe me pas ndodh, thot thot i thot nuk kanë nuk i cek këto gjana. Ti shkon i cek këto gjana, Mateo, që as nuk ka ndodh. Ore, çfarë po them unë? Realisht nuk kam fjalë. Këtë gjë prej te nuk e kam prit. Unë, jo ti. Këtë gjë prej te s'e kam prit. Në rregull. Këtë gjë jo prej te s'e kam prit. Kaq. Ore, ti e kupton që s'kam folë llaf edhe nuk po edhe nuk prap prap nuk po them një llaf. Pse që tash e nxjerre, pse kur ta kam pyet aty te loja the, jo the s'e kam thënë. Po se nuk dua ta bëj ore për show. E pse tash tash e tu bë? E tash e tu bë? Ti më nxore në minim. Kështu ma shpërbleve. E ti po shpif. Unë nxora në minim e ti po do me shpif. Unë dola herë mashtrus, ti tash i thu. Jo, po, unë jam i keqi. Patjetër. Edhe aty, kesi të sulmon ty, ti më thu mu ti e ke fajin. Vjen shumë keq, në qoftë se menon që mu më nxjerr prej vetes me këtë shpifje, mu nuk më nxjerr prej vetes me këtë shpifje. Me këtë shpifje.